një xhiro këtu në një qytet të vogël. Ta shikojmë qa bëhet. S'kemi shumë njerëz tani në këto momente, po më të shumë të dyqaneve i ketë mbyllura. Më përpara dyqanet këtej kanë qenë plot, kishe dyqane rrobash e gjëra, kështu tani ke vetëm berberana dhe këto që janë këto corner shops. Edhe këto për vapes, edhe këto për telefona dhe këto. Këto gjëra ke tani. Edhe ke dhe këto fruterit që i nxjerrin këta. I ke radhë. Si ka dal vendi andejtit, po ka qurë edhe këtej, ka blokuar rrugën edhe këtej, ky shoku. Si e ka mbushur. Plot. Ky e ka mbyllur fare ky, që ka pasur peshje këtu. Qep me bollak këtu. Edhe këto dyqane këtu, këto për qarë ati. Janë këto për... I ke radhë, 1, 2, janë për qarë ati këto dyqane. Edhe kje dhe këta. Kje dhe këto dyqanet kështu për të hedhur basë këtu. Na ato ke shumë këtu, na këto dyqanet për të hedhur basë. E kanë quar edhe një pemë vit i ri këtu këta. Do ta kenë vjedhur me një vend. Do ta kenë marrë borxh me një vend. Tani unë po eci këtej që të gjej një kafenet, pim në një kafe. Po se ku do jetë në një kafe, pak të jetë në një kafe lezeshme, se kështu këta që nga një ca kafe këtu, kur i shiko këtë vinë për të vjellë të futesh brenda. Ja dhe ky tjetër i kanë zje qep në rrugë këtu, do këtë arë furnizimi qepve sot. Si pune atit ati ma tanë edhe ky kështu i pas kanë zjerë. I kanë zjerë mes rrugës. Ja, ke edhe një dyqan tjetër këtu për të hedhur këto baset këtu. Vetëm këto janë që i marrim qaf njerëzit. Ke edhe këto për të shitur telefonat. Ke edhe një dyqan tjetër për të hedhur base aty ma tanë, vetëm na këta koral që është. Vetëm këta lloj dyqane janë këtu më të shumët për të hedhur base. Ja kush rrin këtu vërdall, ta çka ta lën leshtat e. Ai është derë fare. Këtu kemi një pub tipik anglez, një vjetër ashtu, edhe atje ma tanë. Ja dyqan telefoni prap, pas kemi një dyqan tapet ashtu. Berberandos. Këtu kemi stacionin e trenit. Kemi stacionin e trenit. Dalem gjatë më tanë.